Panorama financiare e portit detar të Durrësit për vitin 2013 paraqitet e zymtë, teksa fitimet janë 50% më të ulta në raport me vitin paraardhës. Ky fakt konfirmohet nga drejtori i portit Selim Belortaja, teksa argumenton se shkak për këtë situatë janë koncensionet e dhëna në këtë port nga qeveria Berisha, pa kohë para zgjedhjeve vendore. Koncesionet e dhëna ishin terminali i trageteve, terminali i kontinjereve si dhe kalata lindore, teksa sipas Belortajës, kompani që i kanë marrë këto koncesione marrin pjesën e luanit të fitimeve, ndërsa porti vetëm 1% të vogël. Viti 2013 që marrim në shqyrtim sot me rezultatet e veta ekonomike financiare, ka qenë një vit jashtëzakonshëm. Unë do të shtonja jashtëzakonshëm deri në anormalitet. Sigurisht që ndryshimet e thella që kanë ndodhur gjatë vitit 2013 kanë parasysh këtu kalimin e terminaleve kryesore në menaxhim privat. Kanë sjell një situatë teje të vështirë për të menaxhuar, për trupën menaxhuese, vështirësi të cilat ne kemi pas rastin her pas here t'i vëmë në dukje. Belortaja u shpreh se është e nevojshme rishikimi i kontratave me këto firma. Ndërkohë në rënje janë edhe investimet të cilat u realizuan në masën 30%.